Të nderuar dëgjues të Radio Ngjallja. Do cilim tek ju leximin nga revistat periodike Botim të Kishës Orthodhokse Autoqefale të Shqipërisë. Në këtë emision do cilim tema që përfshin teologji, shkencë, kulturë dhe aktualitet. Sot në këtë emision do të flasim për pjesën e parë rreth Fes nga Kryepiskopi I Tiranës, Durrësit dhe I gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastasi. Profesor emeritus I Universitetit Kombëtar të Athinës, anëtar dhe nderi Akademisë së Athinës. Për kufizim I përmbledhur. Feja përbën një sistem teje të ndërlikuar e shumë të fuqishëm besimesh, bindjesh, përjetimesh dhe parimesh sjellje. Që lidhen me trashandenten, të shenjtën, të hirshmen, me realitetin më të lartë, të cilat ushtrojnë ndikim mbi qenien dhe shoqërinë njerëzore. Me këtë sistem, njeriu përpiqet të përballojë problemet e thella, të mpreta e të skajshme që has në jetë. Edhe pse nuk ka pajtim për një përkufizim të fesë, si rregull pranohet se te feja ekzistojnë së pari besimi I plotë në ekzistencën e një fuqie më të lartë, transcendente, pavarësisht se si kuptohet ajo, nëse është personale apo impersonale, nëse konsiderohet një apo shumë. Së dyti shpreha e kësaj bindjeje, me shfaqje të ndryshme adhuruese, për shembull falje, theori, adhurim, meditim, lutje dhe lartësim duash drejt transcendentes. Së treti, vetëdija e një varësie nga e shenjta dhe aty ku konsiderohet personale dëshira për ruajtjen e lidhjeve të shoqërisë me të, e cila shpret në një pajtim të vullnetshëm me urdhëresat e saj. Së katërti, pjesëmarrja në një bashkësi dhe shpesh integrim. Pasiguria që vërehet në përkufizim vjet re edhe në etimologjinë e fjalës. Propozime të ndryshme janë formuluar her pas here dhe mjaft folje në greqisht janë të lidhur me fjalën fe. Të dyja lidhjet e fundit semantike e drejtojnë mendimin në shprehje ekstatike, karakteristik e fetarisë primitive, dhe njëkohësisht e përcaktojnë dukurinë fetare si kërcim drejt lartësive. Termi korrespondues në gjuhën evropiane ka preardhen nga fjala latine religio. Sipas kësaj të fundit, hipotezë më e mundshme, fjala tregon lidhjen perëndi, perëndira dhe njeri, dhe për më tepër lidhjen e ngushtë e cila bashkon njerëzit që ndajnë diçka të përbashkët mes tyre. Është fjala për një term të rrënjosur në supozime kulturore, perëndimore, I cili nënkupton njëkohësisht largimin nga diçka dhe unitetin e anëtarëve të një bashkësie. Karakteristikat e një feje të zhvilluar janë orientim transcendental, që I drejtohet një të vërtete absolute dhe një qëllimi më të lartë, lidhje përjetimi përvojash, integrim në një bashkësi të veçantë I thtarësh, sistem dogmash tezash zyrtarje të shpjegimit të kuptimit të jetës, deontologji etike, e cila vendos rregullat të sjelljes, traditat rituale, dhe zhvillim elementesh mitologjik simbolik. Universaliteti I fesë. Tek njeriu bioma fetare është lindur, siç gjendet uji në të gjithë organizmat e gjalla në forma të ndryshme,
edhe feja është e pranishme në të gjithë qytetërimet e botës, të vjetra atë reja. Qoftë në formën e zakonshme klasike, qoftë e ngrirë në idhuj, ose në formën e avuve të ujtë, në atmosferën e regjimeve indiferente apo gjoja afetare. Ajo është nevojë dhe shprehje e qenies njerëzore dhe ruan aktualitet të vazhdueshëm. Plutarku e ka përmbledhur këtë të vërtet për universalitetin e fesë në mënyrë klasike. Duke u endur në përbot, mund të gjesh qytete pa mure, me njerëz analfabet, pa mbretër, pa shtëpi, pa para, që nuk u nevojiten monedhat, që nuk njohin teatro dhe palestra, por qytet pa tempuj dhe perëndira, që nuk përdor urata, as betime, as orakuj, as flijime për të mirën, as mënyra për shmangjen e të këshijave, as kush nuk ka parë, as nuk do të shoh kurrë. Por më duket si një qytet do të mund të krijohej dhe të mbahej më lehtë pa trull, sesa po të ishte kush plotësisht besimin tek Perëndit. Pikpamje të ngjashme shprehin Aristoteli, Ciceroni dhe historianët Taciti e Polibi. Her pas here janë bërë përpjekje që kjo pikpamje të vjetë në dyshim. Por studimi, me shumë kujdes i popujve që rrojnë sipas kërkesave të natyrës, në statet e para të zhvillimit të qytetërimit, ka vërtetuar pranin e formave të ndryshme të fetarisë në të gjithë shoqëritë njerëzore, madje edhe në ato më primitive. Njeriu beson nga natyra e tij. Të nderuar dëgjues, kjo ishte pjesa e parë e temës feja nga kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastasi. Të dashur dëgjues, kjo ishte gjithçka që përgatitëm për ju rreth revistave periodike, botime të Kishës Orthodhokse Autoqefale të Shqipërisë.